hirin e Krishtit, do lexojmë tre paragrafe të ndryshme. Gjoni 5:30. Para Gjoni 5, unë gjithu si pas Gjoni 5:30. Unë s'mund të bëja zgjë nga vetja ime. Gjikoj si mbas asaj që dëgjoj dhe gjyqi im është i drejtë, sepse nuk kërkoj vullnetin tim, por vullnetin e atit që më ka dërguar. Dhe të shkojmë më tutje tani. Nga 7:24. Pra Gjoni 7, mos gjikoni si mbas pamjes së jashme, por gjikoni si mbas drejtësisë. Nga 8 tani Gjonit prap përsëri, 14. Jezusi u përgjigj dhe tha atyre, edhe pse dëshmoj për vetë veten, dëshmimi tim është i vërtet, sepse unë di nga kam ardhur e ku po shkoj, ju. Për kundrazi, nuk e dini as nga vini dhe as ku po shkoj. Ju gjikoni si mbas mishit, unë gjikoj, nuk gjikoj as njeri, por edhe kur gjikoj, gjikimi tim është i vërtet, sepse unë nuk jam vetëm, por jam unë dhe ati që më dërgoj. Dhe në ligjin tuaj është shkruar se dëshmimi im i di njerëzve është i vërtet. Unë jam ai që dëshmoj për vete dhe ati ai që më ka dërgmuar dëshmon për mua. Gjykim pra, ka gjykimin e Perëndis dhe ka dhe gjykimin njerëzve. Gjykim do të thot që vendos, dalloj dhe gjykoj dhe rigjykoj, bëj gjykim në përmjet mëshirës, bëj gjykim dhe besoj Perëndin dhe nuk i trëmbem njerëzve, kam frikën e Perëndis dhe jetë njerëzve. Shumë mënyra brenda në këtë gjuhë greke që gjikimi dhe gjikoj. Pra shumë mënyra dhe shumë mënyra të ndryshme, por nga se cilat këto mënyra, ose vendos, ose gjikoj, ose rigjikoj, ose mëshiroj, ose pranoj, shijoj mëshirën, ose ndoshta shpresoj dhe gjikoj që të shpresoj të Perëndia. Pra çdo lloj gjikimi Jezu Krishti sjell tani përballa di të vërteta dhe të drejta. Kjo do të thotë që gjikimi tënd mos jetë i drejtë përpara Zotit, që mund dhe mundet që mos jetë i vërtetë, por të jetë i gënjeshtër përpara Perëndis. Po pse kaq? Kjo fjalë kaq është e rëndësishme që i përshkruan Bibla në përmjet Jezu Krishtit dhe me kaq imtësi, sepse në përmjet gjikimit njeriu vepron. Dhe nuk do, dhe që shkruajtur kjo, dhe nuk do të vish në Perëndi duke thënë Zot, Zot, por në qiell do të vi ai që dëgjon në vazhdimësi fjalën e Perëndis, interesohet, kërkon, dhe nuk mjafton vetëm kjo, dhe ai që zbaton pra. Pra, gjikimi është midis këtyre të dyjave. Dëgjoj fjalën e Perëndis dhe mësohem, gjikoj dhe vendos, dhe gjikoj dhe rigjikoj dhe zbatoj. Pra, gjikimi është një karakteristikë të veçantë që e dha vetëm tek njerëzit dhe tek vetja e tij. Do të guxoja të thoshja, dhe ëngjëjt nuk kanë mundësin të gjikojnë, nuk jam i sigurt, po mendoj këtë. Ëngjëjt janë që punojnë në këtë mënyrë që dërgojnë për shërbimin për ata që do të përmbushin trashëgimin e qiellit. Pra, gjikimin e dorë ka Perëndia. Të gjitha këto modelet e gjikimit. Dhe këta ata që të ndërtojnë si mbas shëmbulltirës e tij.
dhe njeriu jeton brenda një logjike të gjykimit. Vendos, zgjedh, nuk zgjedh, dhe këto duke përdorë zemrën e tij, të dëshirën e tij, duan e tij dhe dëshirën e tij dhe mendimin e tij dhe vjen Zoti tani dhe na thot të këto do të drejtojnë në humbje. Dëshirat e tua dhe mendimet e tua do të drejtojnë në një gabim, në gjendje të gabuar. Dhe vjen të nxjerrë nga kjo logjik e njerëzore që gjikoi, që dhe që gjikoni, dhe të na sjelli në gjikimin e Perëndisë me drejtësi dhe me të vërtetë. Dhe shpjegon. Gjikimi drejt, thot Krishti, unë kam gjikim të drejt. Jo sepse jam i zgjuar, jo sepse jam Perëndi, jo sepse jam i zgjedhur në përmjet frimës së shenjt, jo sepse jam biri Perëndisë të gjallë, akoma dhe sot, jo sepse jam Zot i Zotërve dhe mbretëri i mbretërve, por karakteristika jo e cila karakteriston gjikimin tim dhe mundet me guxim ta them është e drejtë, është sepse nuk kërkoj kërkesën time, por kërkesën e atij që më ka dërguar, dëshirën e atij që më ka kërkuar. Ajo që më intereson nuk është ajo që dua unë ose ajo që mendoj unë, por për para vendos ose gjikoj, ose gjikoj, ose daloj, afrojmë të këpërëndia dhe i them, ti, Zotë im, qëfar kërkon, qëfar thua, kush është mendimi tënd, kush është mendimi tënd, kush është dëshira tënde. Dhe shprej me guxim këtë, nuk erdha të them ato që dua, por ato që më thot ati im, Zotë im, nuk erdha të bëj sipas dëshirës time, por të bëj dëshirën e atit tim. Prandaj dhe gjikimi është me guxim. Dhe gjikimi tim është i drejtë, sepse nuk kërkoj dëshirën time, por dëshirën e atit tim. Dhe në qoftë se vëllezër të dashur, duam që ky gjikim të jetë i drejtë, para se të marrim vendimin në jetën tonë, duhet të sjellim para në prezencën e Perëndisë. Ta kontrollojmë me bazën e dëshirave të Perëndisë, ashtu si shkruan në librin e shenjt të Zotit, dhe ashtu e dita, ashtu siç me të vërtet zbulohet brenda nga frima, zëri i frimës së shenjt, pra nga dëshmimi i frimës së shenjt. Atëre mos u trëmb, mos u trëmbemi, atëre gjikimi duhet i drejt dhe vazhdimet duhet të bekuara. Por mund të jetë të drejta dhe mos jenë me të vërtet të ardhmet e bekuara, sepse do të jenë edhe të vërteta. Pra një gjikimi vërtet, jo gabim, jo mendim, por një gjikim i vërtet. Dhe thot Zoti jon, gjikimi tim është i vërtet. Pse? Sepse nuk është vetëm timi, por dëshmon në gjikimin tim dhe atë im qiellor. Dhe nuk them vetëm unë këto, por i thot dhe atë im qiellor. Dhe kështu janë të shkruara, në qoftë di janë dëshimtar, dëshmi është e vërtet. Dhe atë je unë qiellor, atë im qiellor, dëshmonte me fjalën e tij dhe me veprimet e tij. Ja pra tani gjikimi vërtet dhe gjikimi drejt. Gjikimi drejt është tema time, kjo kërkoj dëshirën e Perëndis, dhe gjikimi i vërtet vërtetohet me fjalën e Zotit dhe me veprimet e Zotit dhe me frymën e tij të shenjtë. Cila është tani jo i drejt, gjikimi jo i drejt.
Mos gjikoni si mbas pamjes, por gjikimin e vërtet të gjikoni. Pra, janë njeriu tani, që gjikon me ato që shikon, me ato që dëgjon, me ato që jeton. Dhe vjen Perëndia dhe i thot, mbarove, bëre gabim. Këtë jetë i drejt gjikimi, kërko dëshirën e Perëndis. Dhe haroje ato që shikon, ose ato që shikon, ose ato që jeton. Haroje. Mos i merë në mëndje fare, sepse do të drejtojnë në një monopatit të gabuara, në rrugë pa dalje, në dështim. Mos u gjiko as pak nga ta, mos u ngacmo as pak nga ato, nga gjikimi, nga ato që shikon. As pak. Po e di se qëfar tha, qarë dhe gjova, qarë, as mos i logarit as pak ato. Në kjo se do, që gjikimi itë, të jeti drejt. Dhe i vërtet. Këtë jetë, mos jetë i gënjeshtër gjikimi tëndë, tëtë libri, ju gjikoni si mbas mishit. Pra, gjikimi i gënjeshtër është ajo që bëhet brenda jetës të njeriut me anë të mishit, me anë të botës të ti, me anë të botës të ti. Qarë thonë njerëzit, qëfar ka rreth nesh, mos jemi dhe në këtë zonë, si mas dëshirës e mishit, në dishas dëshirës e sive, pra, gjikimi si mbas mishit të drejton në një gjikim të gënjeshtër dhe të gabuar. Do bësh gabim. Sa çdo vendim që të marrësh, do bësh gabim. Dhe vëllezër të dashur, kjo nuk është teorike, por është brenda në jetën e çdo njeriu dhe brenda në jetën e apostolit Paul, i cili ishte Saul në fillim. Dhe gjonte dhe gjikonte si mbas pamjes e jashme. Duhet të shkatërin besimin tonë, duhet të shkatërin Mojsiun, ata e retin kinjë të këqinjë, kristian, dhe mori vendim, por zëmëra ti ishte drejt, ishte drejt. Ishte i pastër, i ndërgjegjshëm. Dhe të gjithë që shikonin kishin frikë sepse edhe dridheshin sepse ato që shikonin ishin të tmerrshme. Sipas para pamjes gjikonte. Dhe Sauli dhe kristianët. Sauli i urrente dhe kristianët e kishin frikë. Zoti dashuronte dhe i besoj ati. I mbështetej, dhe me. Edhe, çfarë do bënde ndryshimin e madhë, sepse me mesazhin ditë sot është duam ndryshimin e madhë. Para se gjithash në jetën tonë personale. Nuk jam i kënaqur. Lavdëroj Perëndin. Simbas hirit, është çdo gjë që jemi, je dhe të jemi. Por, Perëndia gjithmonë do të na çojë lidhjet tona, lidhjet e ti me ne. Dhe në qofë se Perëndia do dhe unë dua. Dua të haroj akoma më shumë, të afroj më shumë të këzoti. Dua të jem shok më ngushtë me Perëndin. Dua të bëhem nxënës më i mirë me mësuesin tim. Dhe dua të bëhem më afër tek ai që më drejton. Amin, vëllezër. Gjithmonë edhe më shumë, gjithmonë edhe më afër. Dhe Perëndia ka mënyra dhe me mënyra të ndryshme, sepse Sauli nuk merr urdhra nga Zoti, sepse ai thoshte jam i sigurt që ata do të shkatrohen kristianët, sepse nuk shkon më. Dhe kristianët ishin të sigurt. Shkojmë të fshehemi sepse nuk durojmë dot më. Dhe kur njeri është i sigurt, atëre bën gabimet të mëdha. Në qofë se thëmë, thua, që jam i sigurt, atëre atje ekziston gratë ka me madhe. Jo unë, por Perëndia do di. E tia e që tregon ëndrat, i tha Josifit, faraoni, e di, e tia e që shpegon dhe ti këto, ëndrat. Dhe Josifit dha me pasërti,
jo unë, por Zoti. Këm gullje pra në dobësit e ti dhe njohje e gjendjes së vërtet. Pra gjekimi vërtet tek Jozefi. Dhe me ashpërsi vjen tek Sauli e edhe poshtë në tokë dhe fut në një dhomë të mbillur dhe dinde që ishte Zoti. Saul, Saul, pse më përndjek? Kush je ti që unë përndjek? Po përndjek, thosh, dhe tani fillon mendja ti dhe merë gjiro dhe fillon ndryshimi madh. Unë jam Jezusi, të cilin ti po e përndjek. Unë nuk të përndjek ti, por përndjek eretikët. E ashpër është shkelë zbathur në përgjimba. Shikoni që fajta Krishti. Që na thot Krishti, mendoni, pra të godasim në përgjimba. Dhe ne mendojmë se vemi mirë, shkojmë mirë. Dhe ai do plagoseni, thot Krishti, do t'i gali gjak nga këmbët. Tre dit as nuk a angri, as nuk piu. Priste. I përullur. I shkatruar. Por Zoti nuk e la, Perëndia nuk e la. Tani ndryshimi madh do bëj jo me ashpërsi, po me krishterim. Saul. Do vi dikush. Ananias, i quajtur Anania. Kristianos është, kristian është, do lutet mbi ti, do apen si të tu, do rilindesh, e do mbushesh me frymën e shenjtë. Ja tani shpresa e ti. Kush mund të imaginonte që shpresa e Saulit do ishte Anania? Një kristian nga ta mund t'i gjikon të i kish burgosur. Anania tani, Anania, është Saul nga darsoj, e takova në rrugë dhe i thasht të presi një Anania, që të vetësh lutën bi të, që të apen sytë e ty, dhe që të mbushet me frymën në shenjtë. A, Zot, bën gabimi, tha Anania, nuk e njeh mirë. A, është i ashpër, është i egër, a, i erdi këtu të na vrasit i gjithve. Do ndrekja në një. Ke nevoj për ndrekja në një. Por në një ishte gati të dëgjoj zërin e Zotit dhe të ndryshoj mendim. Jemi vëllezër e ne këshu. Të dëgjojmë zërin e Perëndis e Zotit dhe ta ndryshoj mend, të ndryshojmë mendimet. Amin vëllezër. Me gjithë zëmër. Gati gjithmonë të dëgjojmë zërin e Perëndis dhe ta ndryshojmë mendimin. Të ndrejkemi, ke të kemi vazhdim të mirë. E ne, fëmi tanë, familjarët, familje tona, kisha jonë, gjithmonë gati, ke të gjojmë Zotë, thuam dhe onë do të ndryshoj, do të ndrejkem. Jo vetëm, jo Anania, nuk është kështu si që thua, je është ena e zgjedhur nga mua, e thira ke të shprej, të prapi fjallën time në gjithë botën. Po, unë po shkoj direkt, Anania. U futë brënda, e shikon të përullur njeri unë egrë të ashpër, dhe kështu është përshkruar në Bibla, i qëruar, i pangrën i papir, i dobësuar, i pafukishëm, i përullur, e pak kështu, dhe zëmra ti unë bush me dashuri dhe gëzim. Saul vlaj tim, o sa më pëlqen kjo, kur e lexoj vëllezër të dashur, Saul! Vllai tim, Zoti më dërgoj, unë jam ai që pres, që pres, Anania, që do lutem mbi ti dhe do apen sytë tu, dhe do mbushesh me frymën e shenjtë. Dhe tani mendoni dhe gëzimin e Paulit. Shkoj mbi të u lut, çfarë ndryshime të më dha bën Perëndia. Para tre ditësh mund të imagjinonte njëri që do të gjynëzoj para Perëndis dhe të lutë i Anania mbi të. Para tre ditësh, jo para 15 vjetësh, para tre ditësh.
Pra këto ndryshime bën Krishti, vëllezër të dashur. Dhe këto ndryshime duam që të bëjë dhe në jetën tonë. Ata që ne nuk mund të imagjinojmë, ato që ne nuk mund të mendojmë, më shumë nga ata që kërkojmë dhe ose mendojmë, Perëndia i bën si mbas forcës së frymës së shenjtë që e vepron brenda nesh. Shumë të mëdha, shumë të larta, që në zemrën e njeriut nuk arritën. Por Perëndia i zbulon atyre që dashurojnë Krishtin. Dhe në përmjet frymës së shenjtë, i zbulon. Falemderojmë Zotin për këtë. Doli jashtë, predikonte, i tha, Zoti shko në Arabi për 3 vjetë, shiko, Zoti thot, kje të drejtojsh nga frima e shenjtë, kje sot do të thot, indrejtjur nga Krishti. Shkoj në Damask dhe filloj të gjikonte, të predikonte, shko në Arabi, tha, Zoti, kje të mësosh, kje të predikosh 3 vjetë, dhe shkoj dhe ndë një 3 vjetë, dhe zbuloj ungjillin Krishti. U kthye në Jeruzalem. Tani jemi këtu. Këtu do të predikoj të gjithë do besojnë. Dhe unë kur u rilinda, dashuroja Krishtin. Nuk isha rilindur, pra. Tash gjithë mi të mi do besojnë. Pjesë Kosta Kondilin, besën në një nga mitë tu, asë njeri, me mua do besën të gjithë sash. Të gjithë, të gjithë. I thira, ishte vitiri, kishim pushime, kishim një takim atje, i thira të gjithë, asë njeri nuk dikjonte. Me 12, i thash, anës, asë gjë, dështuam, u quam të ikim, në thëmë ku shkojnë. Diçka ndodhë me ti, qëfarë, diçka, diku shkojnë. Opa, ja, që të thëshja. Me të vërtet, dikur shkoj. Unë blodhen, mërë librin para tyre, dhe e filova të flisja. Por ata nuk kuptonin. Kisha të një paket cigare, pa puf, pija dhe cigarin, dhe i flisja dhe për Krishtin, dhe asë një nuk kupton të. Dhe unë e vrikosa, dhe ashtë të pi dhe në qik uiski, mora një shishe me uiski, filoj të pija, arriti ora 6 e mëngjesit, i deorun dhe asë njeri nuk digjonte. Shkoj në shpi shtrijem dhe vinde vërdal tavani dhe vura të qarët dhe nuk unë bëjun me këto gjera, asë njeri nuk besoj pra. Lavdi Zotit, kështu tha dhe pali, jo si unë isha ndryshe. Tha të gjithë do besojnë tani, tha pali, i tha, Zoti, shko se do ndrekja akoma. Qarë thë, Zoti? Mua të gjithë me njojnë se isha në kundërshtim. Tani mësove unë gjillin. I di të gjitha, di qëfar të them, do më të gjojnë dhe të gjithë do besojnë. Shko se do të vrasin palë. Por jo do të besojnë, po do të rajnë. Do ndrekja akoma. Kemi ko akoma. Dhe të tjera do të mësosh. Mund të mësosh, do mësosh durimin. Dhe në kjofë se nuk mësën durimin, nuk do t'esh i provuar. Dhe në kjofë se nuk je i provuar, nuk do t'vish në mbretërin e kjeve. Dhe nuk do kesh dhe shpresin e gjallë brënda, duhet të shkojnë darson. Dhe akoma ndrekje dua, vlezër, kemi nevoj për ndrekje akoma, po, gjesta të shkojnë në marin e kishës në kjellë, kemi nevoj akoma për ndrekje, por edhiku shesh mesashi, i bukur që të kërkojmë ndrekje. Parës të bëhet gabimi jonë, të ndrekjemi. Kje mos të mundohemi nga vazhdimësia gabimive tona, por këtë ecim më shpejt në prezentën e Krishtit. Pali u qua dhe iku sepse rezikoj dhe nëzorën fshora zi nëzënsit. Shkoj në darson dhe atje priti 3-4 vjetë. Priste me durim, që do të ndodhë, Zot, ma arove Zot. Po me braktise, përfundimisht, dhe nuk me thotë në Bibël, në kjo se ka, do me thënë,
nga Zoti vizit atje. E tani, tani Zoti punon durimin me ti. Tani punon zemrën të ndë, mëshirën të ndë. Tani durim, sa mban kjo? E o sa të duhet? Kaj sa të duhet? Kaj sa më duhet? Dhe kush e di këtë? Këtë di vetëm Krishti. Në një moment, dikush trokiti portën e ti, ishte Varnava. Pavlo, ajde në Antiohi, se bet një vepër e bukur. E kuptoj, erdi ora. Dhe një, nuk erdi ora, kemë ndrejkja akoma. Shkoj dhe në Antiohi, u lutje, largjërime. Gjësa di frima shenjtë. Tani erdi ora. Në veprën që unë ju kam zgjedhur, dhe dërgojni. Që nga këndej tutje, Sauli që bë pal, u bë apostoli pal. Dhe vazhdoj të rritin.